Zoti Prenga, për ta mbyllur, cilat janë skenarët, çan do tani brenda Sirisë, mund të përfundojë si Libia, sepse gjithë këta grupet i bashkoi fitoria, por i ndan pushteti, plus edhe roli i SBA-s në këtë mes. Sepse përballë kemi një figurë si Al-Golani që e kishte në listën e më të kërkuarve, $10 milion për kokën e tij, kurse tani ai është prisi. Unë besoj pa bërë parashikuesin në 100% të rastit, por unë besoj që zhvillimet politike dhe mbi gjitha diplomacia ndërkombëtare, ku do të jetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Mbretëria e Bashkuar, Turqia, që do të luajnë rol vendimtar dhe do të jam i bindur që ata do të ulen në një tryezë ndërkombëtare ku do të shpalosen variantet e mundshme të krijimit të qeverisë, ata të cilët nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të etiketuar si pjesë e terroristëve, nëse do ta fusin në këtë linjë, unë mendoj që ata do të mbajnë drejtimin në pjesën fetare dhe nuk do të përfshihen, pra do të jenë lider shpirtëror dhe nuk do të përfshihen në formimin dhe formatin e qeverisë, cila do qoftë ajo. Natyrisht, marrë në kontekstin fetar, ata nuk është se kanë pjesën më të madhe, e kanë 80% siç e thash, kanë armen, kanë kurd, të cilët nuk besoj se do të luajnë, ata do të kërkojnë pjesën e tyre, por nuk besoj se do të luajnë në rol vendimtar. Pjesën më të madhe ata e kanë 80% që do të jetë më e lehtë për të negociuar dhe për të krijuar një qeveri që tashmë i duhet Sirisë, i duhet qytetarëve të Sirisë për të dalë nga kjo situatë që ka shumë vite në sundimin e një diktatori. Jam i bindur që lufta, përpjekjet, humbjet që kanë pësuar, pasi në luftë civile kanë pësuar dhe shumë humbje, do të jetë një mësim i mirë për ta, për të krijuar mirë kuptimin dhe për të gjetur gjuhën e përbashkët në krijimin e një qeverie stabiliteti dhe të shërbej Sirisë dhe qytetarëve të vendit vet.